Diku në hyrje të fshatit, jeton një artist shumë i çuditshëm. Vit pas viti, thonë që artisti nuk e lë kurrë shtëpinë, dhe gjithashtu nuk pranon që të merret me njerëz të tjerë. Ai artist pikturon imazhe të demonëve. Kështu që, kur ai dëgjon se një demon është shfaqur, ai vrapon si zjarr nga shtëpia e tij. Piktori demonëve, çdo të dielë, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube ALBToons. Na ndiqni.